shkruan Ramazan Bekteshi. Vizita e ambasadorit serb Marko Djuric në shtëpi të bardhë erdhi si një shpërthim vulkani prej Kashte në Prishtinë, një shpërthimi turpshëm që lartësoi takimin e ambasadorit serb më shumë se vetë Serbia. Lind pyetja pse u gëzuan aq fort vizitës së Djuric në zyrën ovale disa opozitare media, disa analistë duke lavdëruar lobimin serb dhe duke sharë qeverin Kurti, por pa dhënë argumente të qëndrueshme, por duke shfryrë emocione dëshpëruese për humbje të pushtetit. Ftesa në shtëpi të bardhë dhe ambasadorit serb në Washington, që me deklaratat e tij njihet si një armik i Amerikës, mund të jetë bërë për shumë shkaqe. Një ndër arsyet mund të jetë vota befasuese e fundit serb në OKB për përjashtimin e Rusisë nga Këshilli i OKB-s për të drejtat e njeriut. Dëshmi është reagimi i menjëhershëm i ambasadorit Hill në Beograd, duke e quajtur ambasadorin serb një mik i SBA-ve, edhe pse dëshmit flasin ndryshe. Serbia nuk i vë sanksione Rusisë duke e bërë atë të vetmin poligon dhe korridor të Rusisë në Europë. Një arsye tjetër mund të jetë edhe akreditimi i vënuar në DC i të gjithë ambasadorëve të rinj për shkak të pandemisë, dhe një arsye tjetër mund të jetë jubileu i marrëdhënieve diplomatike mes dy shteteve. Është kënaqësi të shoh ambasadorin e shkëlqyer të vendit mik në shtëpinë e bardhë së bashku me presidentin amerikan. Kjo është një shenjë e rëndësisë së partneritetit që kemi ndarë me Serbinë për më shumë se 140 vjet, ciceroi ambasadori Hill, dhe kështu arsyet nuk përfundojnë. Në këto momente krize botërore, krize energjetike, pandemie, qeveria Kurti në mënyrë epike përballet me sfidat dhe u qëndron në mënyrë stoike, u qëndron me guxim provokimeve serbo-ruse në veri të vendit, duke vënë ligj dhe rënd që qeveritë e shkuara as që kanë patur kuraj të mendojnë e lëre më të veprojnë. Qeveria e re i ka shpallur luftë të pamëshirshme krimit të organizuar, rryshfetit në të gjitha hallkat e sistemit dhe dëshmi janë arrestime të përditshme. Dëshmi është përpjekja e reduktimit të listës së veteranëve të rrejshëm që pamëshirshëm ja thithin buxhetin shtetit muaj pas muaj me vite. Por çudi edhe në këtë përpjekje dikush mundohet të pengoj. Shpallja e luftës ndaj eksponentëve të krimit të listës serbe të komanduar nga Beogradi, si në Shtërc, ashtu edhe në Veri, mos lejimi i referendumit serb në tokën Dardane, mos lejimi i zgjedhjeve serbe në Kosovë, por duke kërkuar të respektohen ligjet e vendit, e kjo i bie era shtet, edhe paraqitja e qeverisë së Kurtit dhe presidentes në arenën ndërkombëtare, në çdo forum kur shfaqen ata të dy. Lën përshtypje të jashtëzakonshme, por edhe atëherë opozita jonë rënkon vajtueshëm. Kur qeverisë Kurti i duhet ndihma e MMD-ut nëpër kriza që përballet me Serbinë dhe kërcënimet e saj të vazhdueshme, Rama jo vetëm se hesht, ashtu si heshti kur ambasadori rus erdhi afër kufirit të Kosovës, derisa migët provokonin paqen, heshti derisa Kroacia dhe vendet e tjera e përkrahin idenë antarësimit të Kosovës në NATO, heshti kur në Luginë u penguan të votojnë mbi 6000 votues. Hesh tani kur Serbia blen armë nga Kina, por edhe Turqia kundër nesh. Por Rama nuk hesht kur është në pyetje vëllait i Vučić, por e lavdëron, ja promovon Ballkanin e tij të hapur, një projekt serbo-rus me çdo kusht, e fton Vučićin në Shqipëri më shpesh se kryeministrin e Kosovës, e lavdëron votën serbe në OKB, dhe sa më shumë që e sulmon Vučić Kosovën, aq më shumë Rama e lavdëron Vučićin dhe Serbin, derisa opozita kosovare një nga një marshojnë drejt Tiranës, që të takohen me krye kapon e krimit e Skobarin e Tiranës, Ramën, edhe pse ky fundit mundohet ta përkrah Serbin pareshtur, por ky akt tradhtie sikur nuk i bën përshtypje opozitës në Prishtinë. Këmbngulësia e opozitës dhe disa mediumeve sepse kryeministri Kurti nuk shkon në Amerikë është qesharake, sepse për të shkuar në SBA duhet të kesh ftesë dhe shtëpia e bardhë nuk është një han të hyshe të dalësh kur të duash, posaçërisht në kohë pandemie dhe tani në kohë lufte në Ukrainë gjatë invazionit rus. Ne dëshirojmë që të jemi gjithmonë në fokus të Amerikës, por kjo s'mund të ndodhë derisa Amerika i ka edhe 1 milion punë të tjera, derisa jemi në mes të pritjes dhe shpresës, ne po ashtu duhet të mësohemi që të veprojmë të bashkuar kur është në pyetje interesi nacional, dhe kurse si mos të veprojmë si gjatë kohës së grushtetit dhe marrjes së pushtetit me hile me ndihmën e Grenellit, një miku të përbetuar serb. Sigurisht se ka vende dhe për kritika ndaj qeverisë kur janë qëllim mira, dhe mungesa e ftesës nuk është arsyetim për mosardhje në Amerikë, sepse lobimi është pjesë qendrore e politikës dhe ai s'është më si që do të dëshironim. Edhe dështimi i organizatës më të re dhe më jetë shkurtër shqiptaro-amerikane, Kongresi Pan-Shqiptaro-Amerikan, është një lajm i keq. Potenciali i komunitetit tonë është enorm dhe asnjë qeveri e Kosovës pas pavarësisë nuk është marrë seriozisht as me komunitetin dhe as me lobimin e mirëfillt. Angazhimi i aktivistëve shqiptaro-amerikan që janë verifikuar dhe dëshmuar në organizata të ndryshme, si dhe pionerja e lobimit LSHA që Tirana dhe Prishtina i kanë shumë borxh,
dhe të gjitha së bashku do t'i jepni lobimit një kaje të rep që për momentin Kosova ka aq shumë nevojë. Dhe për fund, komuniteti shqiptaro-amerikan dhe dy shtetet tona nuk duhet ta lënë harres as Vedat Gashin, kandidatin demokrat që garon për kongres në distriktin e 16 në shtetin e New Yorkut, me gjasa reale përfitore dhe triumfi i tij, do të plotësonte vakumin e mikut ton të madh Elliot Engel, derisa Serbia ka letra rezerv për të luajtur lojën e saj të dytë edhe në DC, si ato të votimeve sanksioneve, letrat e lojës mes perëndimit Rusisë dhe Kinës, letrat e armatimit e të tjera derisa Kosovës si ka mbetur asnjë letër rezerv, të gjitha i kanë ndjekur qeveritë e kaluara turpshëm, derisa tagrin duhet ta paguajë qeveria e tashmë edhe për gabimet e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.